35 vite më parë do të niste një epokë e re për Shqipërinë, ku do të dilej në përfundimisht nga regjimi monist i Enver Hoxhës, por për t'u arritur kjo do të duheshin forca të mëdha që deri në ato kohë nuk ishin mundur ta kundërshtonin komunizmin. Pikërisht në këtë vit ishin minatorët në mbar vendin që nisën protestat për rritjen e pagave të tyre dhe trajtim dinjitoz. Në janar të vitit 1991, minatorët e Valiasit nisën protestat e para, duke kërkuar rritje pagash dhe përmirësim të kushteve të punës. Në maj të vitit 1991, gjatë grevës së përgjithshme të organizuar nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë, minatorët vendosën të ndërmerrin hapin më ekstrem, grevën e urisë në nëntokë. Kësaj greve ju bashkuan edhe minatorë nga Mati. Ishte pikërisht kjo lëvizje e cila i dha goditje të fortë regjimit komunist. Për të përkujtuar këtë ngjarje, Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë zhvilloi një takim me ish minatorët e Matit. Qyteti i Burrelit, Sruja, e Klosi dhe të gjithë minierat e Matit. Është unifiku në stadiumin e Burrelit me 3 maj të vitit 1991. Pra 35 vjetorit të Sindikatës Pavarur të Minatorëve të Shqipërisë është festu edhe në Valias, të grevës urisë, të cilët dhe ju e keni mbështetur, si të po mbështem sot edhe Batrën, edhe për Theknën, edhe për Klosin dhe për punonjësit në ndërtimin miniera. Përgëzoj të gjithëve, nesër kemi edhe kuvendin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, Sali Berishës dhe suksese Sindikatës Pavarur të Minatorëve të Shqipërisë. Ish minatori Jonuz Gjetani tregon momentet e asaj lëvizje se si ajo u bën shpresë për çdo qytetar shqiptar. Ka qenë ditë e shtunë, u do të leja për të morun nga policia e rrethit. Në takimin që bëm aty, që nuk pranun asnjë akt marrëveshje për me vazhdu protesta drejt arrestimit. Dhe në variantin dytë që na qenë drejtim komitetit ekzekutiv, ke kryetari i komitetit, nënkryetari dhe sekretari e komitetit. Dhe aty dulën për nga boshti politik i politikës atyne, që nuk u pranum. Dhe pse tha boni ju protest? Thash, duhet të bëhet veç për një arsye, thash, se në pallatin, në turizmin e Burrelit, ishte, si ka qenë, fotografia, si t'ja bëjmë ma bukur, 12 metra. E diktator. Duhet hiqet tash e. Po thuaj se ajo thash ka dalë fare. Kur erdhëm në mjest e kishin hek. U futëm stadiumin e Burrelit, që i pritje madhështore. E pranishme në këtë aktivitet, deputetja e qarkut Dibër Denisa Vata tha se Partia Demokratike është krah minatorëve dhe do të vazhdojë të punojë për miratimin e statusit të minatorit. Ju jemi mirënjohës të gjithë juve këtu që jeni të pranishëm, që vazhdoni ta mbani akoma gjallë këtë frymë, sepse realisht keni kaluar periudha shumë të vështira, që nga vitet të paktën 35 vitet e fundit, ku puna juaj nuk është shpërblyer asnjëherë ashtu siç duhet. Statusi i minatorit ka qenë dhe mbetet një nga prioritetet më të rëndësishme të Partisë Demokratike, ku ne së fundmi edhe zoti Kalaja është ndjeni, ku deputetja e Partisë Demokratike, zonja Tabaku, ka paraqitur edhe një projektligj në lidhje me statutin e minatorit dhe gjithashtu kemi hasur kundërshtimet e qeverisë për cilat nuk është realizuar, por ne do të këmbëngulim sepse jo vetëm Mati, po gjithë qarku Dibër e ka të nevojshme këtë gjë, pasi është një nga punët më të vështira që ju keni kryer gjatë gjithë jetës tuaj. Unë mbetem besimplotë që kjo gjë do të realizohet dhe shpresojmë në një qeveri teknike dhe zgjedhje të parakohshme për ta zhdukur këtë qeveri super të korruptuar, ku sot mban peng gjithë Shqipërinë. Greva e vitit 1991 zgjati 11 ditë dhe u kthye në simbol kombëtar të rezistencës punëtore. Shumë minatorë dolën në galerit në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa mijëra qytetarë punëtorë u solidarizuan me ta në të gjithë vendin.